pyetja radhës, selam aleikum e gjendëruar, deshta me të pyet sa është gjëna që një femër të shkoj dhe të vizitoj varrën e ndërkuj të familjes. Jo sa, se a është gjëna. Se me thonë sa gjëna, pyetja është pa vend. Por se a është gjëna, pyetja është me vend. Shiko. Dietarët kanë diskutuar për sa i përket vizitës së femrave varrezave. Unë mbroja të mendim, mbroj me të fort, se femra nuk e ka haram me shku në varriza. Por me kushte. Femra nuk e ka haram. Sepse mjafton argumenti që Aisha radiallahu anha ka shkuar edhe ka vizituar varrin në vllahut të Abdurrahmanit me ndës varrezave. Pastaj kemi hadithin tjetër pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, kur ka lej pranë një gruaje e cila ishte të kryjë të varrit edhe kante, çanta më të madhe. Dhe pejgamberi nuk i tha vet, por alay selam për i thanë shokut tina, thuaj, le të bën sabër, le të kërkosh problem të Zotit, la ilaha illa Allah. Ja ka marrë Allah vladin, ja ka marrë, më tranumë me gjuvorrit, me krye, me dhe me kajta. Dhe afru dikush i tha, sajna, bën sabër. Dhe kërkosh përlim të Zotit për sabrin që e bën, ta heqë më qafesh. Kur i thanë masendej se aje është pejgamberi, o pëndue, o brëngas, o shqetsu, dhe shkaj të shpia pejgamberi. Dhe i tha e Resulullah, më falja, o guta, bëm, bëm, pejgamberi tha, ja, ja, lejat me selit, ashtë, ka lejat e punë. Dhe i tha fjallin ti të njohër, inë me sabro, inë dhe awulli sadme. Sabri është në befasin e parë, lajmin e parë. Pra sabri e vërtet, tash përbë sabër, tash unë njënë të i kajtë. Sabri për i me, që shpërblesh të Zoti, se neve në avyn kësë regull, apo bënë i sabër kërë vdes dhe kësh pol, apo bënë i sabër mirë. Po bënë i sabër është tash, po tash unë njënë të i kajtë. E të bërtit, po kërë të ka të regur, të ka arë lëmi që të ka vdekit dashërët. Që aty që ke bërë sabër? Qa e sabër që përblesh të Zotë? Nesë, nëse kënë temen për sabër, por o fjalla këto, pse pejgamberi nuk i tha asaj grusë, qa ke lipë që shku të vërët? Pse nuk i tha shokve tina, tërhesht një vrejtin se aje femën e ka haram me shku të vërët? Por e atë rejki vrejtin nga jetë që pasë është e palitshme, e që është vajtuar e të vërët. Pra më zvajtë të vërët, motër. Andaj, pa desh me bëhë këtë se femra bën me shku të vërrezat, është hakisaj, me pa burënës, vërën e burët, të babës, të vlaut, të tadjës, të gjyshës, pëse mësë me shku, por me kushte. Në një, mësë me qenë me vesh provokuse. Me provoku njerëzit dhe të vorët që këni provoku njerëzit. Por me vesh që shika hje me dalë muslimanës për i shtëpisë. Në ndë, me qenë aja, e sigurt në vetë vetën e saj, se nuk ka me vajtu kush kanë të vorri, se e rëndon të vdekurin me vajtu. Por, ka me bo sabër, ka me dhonë selam, edhe ka me lutë Allahun Azogjel, për nanën, për babë, për të dashurin. Pësi rrien dhe letë, kjo nuk ka vajtim, kjo nuk ka pengesa në islam. Në thimë me vajtu e ju me kajtë. Me kajtë e ka halal, por me vajtu ju. Nëse ka këtu kushte, nuk prish punë, më tra me shku me vizitu vorën e të dashërët e ti, të saj. Allahu alem, Zotë, dinë mësë mirë ti.